الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على ذاكر سيد الذاكرين من إذا ذكر اسمه وانزلت علينا البركات وانزلت علينا الرحمات اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا ووفقنا إلى ما تحبه وترضى لنا يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلالك ولعظيم سلطانك لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ردنا إلى دينك ردا جميلا اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا ووفقنا إلى ما تحبه وترضى اللهم استرنا يا ستار واغفر لنا يا غفار وارحمنا يا رحيم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين أما بعد يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعض بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العظيم وصدق رسول الله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين تداشر وزر بسطار حمدي ذخلي نريمي تقنى بريس الله قدر جلال صلوات سلامة جوش برشبيرت محمد مصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم رحمة ريا تيجا كبت الجماية بكوي رحمة ريا رب العالمين جدعاء غلوك يبتونا لترجف أمتك محمد مصطفى تبرانوه يا رب العالمين رحمة ريا رب العالمين جن كبت الجماية تنزبوت السيطرة نسبيت يا رب تنايابة تشرين نسبيت يا رب تشتوي رحمة بنيه وبجد أمتنا محمد مصطفى تلاي منصوية كتشير بسيك مير تلاي منصوية كتي أمتي ودي بوبلي تنين تطروي نوچا دي تشير بسيك مير تي كبتوي ساك تي كبتوي رانيتيت اكتي نوتروي اكتي ويدت تا بالكان كتي ميني بالكان تي كبتوي رانيتيت e sulmëve që kuptojnë realitetet e helmëve të cilët pregatitën në përkushina të lojlojshme të huja, jarën për alimin, të dashën dhe zëtë, besimtar. Pra jemi duke stjegu në lirje me shejet e ditës së fundit, në lirje me shejet e ditës kur të dalmi para madrisë rëpull aliminit, në lirje me shejet e ditës kur do dalmi në mahshar, ku thotë Rabbul Alemin, jome të vjetë në mëgjuhën në të svetë në mëgjuhën, ditën kur disa tira zbarën dhe disa nëzimën, ditën kur disa të i do të jenë të mësushëm dhe disa do të jenë të mërzitëshëm dhe disa do të jenë të shkatërën komplete. Subhanallah, pra atë sotit në Kur'an i kërinë thotë, i thotë Muhammed Mustafas që t'ja bëje me dije umetit të dhe t'a bëje me dije tije dhe mu të na i bëje me dije neve dhe generatave të cilët jetrojt tash generatat të cilët kanë me armën pas neve se mës aroni se ka një i cilë jashtë ahkemul hakimin ka një gjithë ka një i cilë i sundon një sundos i cilë jashtë më i drejt i gjithë sundimtare aja është Rabbul Alemin aja është që ditën e kiametit gjithë kush të të pojë po në veçantim më katarët në veçantim gjëna qarët të të pojë kur të marin librin e vetë dhe të shofin edhe imësinët më të imta që mikroskopin
الشرف. دطلوية ما دي هذا الكتاب شرلي بريتين يكي كش كشرون كذليب لا يقدر كبيرة ولا صغيرة إلا أحصاها شرلي بريتين كي كش كشرون كتو كش كشرون كتو كش كرجسترون كتو نخ بس كهيك أس إنسينا ما يوغل أس بيش بي إسيني كي كهيك مجاك أدن مجمت مبروك نخ بس كان بيتن بولي Shani mri ko ka ki, Allahu i thot ati, dhe gjithë njërësijës edhe ti edhe mu, ta kuptojnë këtë të nja, që mos habit mi kur dalmi, para madhris Rabbul Aliminit, Allahu për i thot ka, o Robijan, o Robijan, o Abd, o ti që ti ashtë kërku prej teje të jesh i ndushëm, të jesh i durushëm, dhe të jesh si qenë këtë të nja, je mashtru në atë dunja dhe të kemi të rëgohë dhe dije të kemi ba për mes pengamberve, për mes evlijave, për mes shuedave, për mes njerëzve të mirë dhe për mes ulemave në përqërsia që kemi kalzu të kemi ba me dije se të tjetë një livër për ti që kur gjas do të lërgohë, kur gjas do të mshekot dhe asë gjas nuk do të anashkallohë, gjithë shka të të regjistrohër dhe do të habitë është këtë ditë. Ta kemi ma me ti. A njeri u humë, njeri u harat, njeri u qutit të të në datë moment, shka ka në ti libër, shto për dojka, shto për dojka, shka në libër i ko ka ki. Për ate Allah ka, ka fanën i ka thonë Muhammad Musabas, me një atin për atin dhe të i që një shkabin kutësi, abdi, o robjen, subhanallah, zotit drejtohet ti e dhe mu. Zotin drejtohet mu që të ngoj, mu që rebelona para urna dhe zotit, mu që të njëherë e krej shpina, ja krej shpina të pjales o bulale nini. Zotin drejtohet, o rëmjene, së kur baba e vladit, së kur ti t'i ka diku që e do t'u i vanën mos bre, mos ga dobre, mos ka mos ban belshime, Zoti ti edhe mu drejtor të abdi, o Robijan, o Robijan, jam në kiblën tante, jam parateje, të përcjeli kudo që vje, të përcjeli kudo që shkat, të përcjeli ka do që vje, o Robijan, me ti jam qëta moment, o Robijan, o Robijan, nuk do që ti t'ka bësh, nuk do që ti t'mashtrohësh, nuk do që ti t'abdisësh pas kësaj të njaje, diqka, e të harroj shmu, o, robje. O, a gjithë ti kam që ashtë më gjithat se onë e a, o, robje që i t'abdisë pas kësaj të njaje dhe po harron se ka një dit që kimi, ka një dit që kimi darë për amadëris rëmbu lalimini, e dhe gjithë rëmbun e kërëmu minni, a gjithë të një sot që është më qitetë se unja, a gjithë të kanë që falë më shumë se unja, a gjithë të kanë që t'jepë më shumë se unë është këmë dhërë, o, robje, a la më shtrohë është ti, a la dëltis është pas kësaj të njaj, o, jam në kiblën tante, ati ku falë është ti unë në ke për para, mësë të aldis me ndëgju mrapa ku shkoj, mësë të aldis amësh me shqyqu kush lëviz në ndjata për në të majtë. O, robje, me ti jam qëta moment, për ati pra ka thanë Muhammed Mustafa Alihi Salat o Salami, në hadithin në të cilin kemi fillu javën e kalume, dhe kemi përmendën se ka thanë nuk bërë kiamet, nuk prishët dunjaja, nuk shkatrohet dunjaja, nuk i vjen fundi kësaj bote, për derisa nuk vjen në mbesin e muslimanëve, të vinë, thamë, vizara, ministra të cilët rejnë e mashtrojnë miletin dhe popin edhe para zgjedhjeve 100 teoria, 100 mendime, 100 zgjedhje, 100 problemi të zgjedhje, një pas 100 problemi, 100 zgjedhje të mbi. Mas zgjedhjeve këtë harrohet që asë shanë shkëm në vend.
do të vinë ministra që do të rejnë, do të pashtrojnë popullin, dhe do të vinë të parë, subhanallah, të parë të cilët e nga parë pashtrojnë dhe e rejnë popullin. Dhe përmendëm shembuj të Amerit, radiallahu të anhu, raste e raste, vetëm për sëritën raste të muslimanët, vetëm gjithi punon për muslimanët, vetëm për të të troje për ata të cilët janë dëmbëbatim të avende dhe në patroje gjithë mund të nëhë në qovë që ka për me u dënu 10 vjetë, ata të nëhë me 20 vjetë burë, në qovë që ka me u dënu për 20, ata të nëhë me burë të përjeqëm, nuk më intereson kush ashtë, edhe qka ashtë dhe pika ashtë, më intereson ka uza e këti umeti të Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wa sallam që harrohet prej meje dhe prej teje, që harrojnë të ngritë misalit, harrojmë t'i qelë njësi, harrojmë qojmë për gjumi, a atena i ka përshajta përmin këtë Muhammed Mustafa, sallallahu të ala, aleyhi o sellemi, e ka përmin për gërish për këtë dit. Jo për të shka që për sallallahu të ala, aleyhi o sellemi, për gërish për këtë dit e ka cekër. I ka cekë dobjet e sahabën, i ka cekë dobjet e numerave të drejt që ka qenë në historinë e kësaj toke, që përjetojnë dhe kemi ndëgju loj ndovi, loj raste të mundume, loj raste të manipulume, të cilët e shkelin këtë mundet dhe këtë popull të Muhammed Mustafas, mirë po, une dhe ty i kemi mush vëzhë me pamuk. Dhe nuk shofmi jashtë ajo që na vjen mirë, nuk shofmi jashtë atë e cila na vjen mirë për neve, dhe na knasht, ajo që s'na knasht nuk e shofmi, atë nuk e ndëgjojmë atë që s'na knasht, mirë po ti e Allah i mirë, se sot kur ti vindin një e keqe, këshje stanë, ta disë se mas një jave e kinë shvjentane, në përrentane. Sot kur ti kush të nërët edhe të matretorët edhe të bëndë, zullon të jati, ta tishe mas disa ditëve ose javë ose mujve ka me arë një ditë edhe në korrisin tamë. Sot i shala në i rëmë korrisën tonë, ja, dhe korrisën dhe gjithë të umeti të Muhammed Mustafa sallallahu të ala aleyhi o sellemit, për atër për sot i ka banë në Kur'an, jo me dhe pjetë të u gjuhën, o të sëvët të u gjuhën. Ditëm kërë disa këtira sparën, disa rëcijën, nuk mund është me jetu faqesi dhe me taj parë Zotit faqeba, asë një herë jo. Zotit kur kujësja ka leo këtë luks. Me jetu faqesi dhe me taj parë Zotit faqeba, ja? Ajë që jeton faqesi, faqesi ka me taj parë Zotit. Ajë që jeton zonë qarë, faqesi ka me taj parë Allah, të taj. Dhe për i shumë një zonë qarë, të cilët kanë bërë zonën dhe zonën fundi si ka arë. Të vjetë kërdi dhe marën i parën televizor të taj. Se jetën e ka partë në sulohë, jetën e ka partë në haramë, jetën e ka partë të i mundohet, të i martërituhet, të i mënkeqenat të allahëve, edhe gjemahit, edhe rinijës, edhe në këpit, edhe vejnëve, dhe në fondë sotje e kujtë, në fondë sotje e shkatronë, kërë e shenë merë i bretë për ati, sotje i shala jarë, tjetë atatës të punë në sulohë dhe patrici, atatës që të janë të parë dhe u dheqës, kohë në shkohë, edhe omen kohë shajarë, Allah dhe gjallë i shala dhe ju e ju raton prej me, nëse janë prej atimbe, e ata të cilët janë zonë qarë, dhe pojnë zonë, ndajti umetit dhe ndajti popullit, Allah dhe gjallë i shala i dhejton, nëse të dhejton, o sot raton prej atimbe, o sot vetëm të i narun dhe nëmron, nga sulumi dhe patrisia atimbe, të cilët bojnë, se subhanallah, në të mormi historin e të parve, historin e odheqësve, historin e njëzve të cilët kanë qimë me pesh të troje, ku janë sot? Në Shërvejnë janë sot. Po me i qua dhe një harbi u thonë atime hajtë e dinje dhe njërë këshirëmi. Qa është ndorë me këtë popu, me këtë atërojë dhe me këtë umbet të Muhammed Muzabat? Sa harë që vjenë dishka me u po për këtë umbet, dhe dishka qëtër. Sa harë që vjenë dishka registrimi, dhe dishka qëtër. Po ardhe dhe dishka qëtër hajtë e gjithi. Te ata të cilë, te ata qëmbër të cilë qënë rakëf. Të ata qëmër të cilët një kohë kanë dhe gjatë kohë, të ajë vendi i cili është vendi i shekë dhe vendi i mirë, po t'i kush kanë mund të mele, se t'i kush e ka shqitën, kanë mund të mele qera, si kush ishë janë shqitën dhe kanë mund të mele në përvejnë, në të cilët dhe vendi ka qenë qabirë dhe në këpë, dhe u ka vanë, dhe kush t'i përmbasa ati vendi ma.
sa herë që do diçka të vendosët, delin diçka qëtër në mesin tonë. Me na i hukë vëmendje, me akti shpinën ataj realitetin që po të pëndove, para atë ka thënë Ramë Muhammed Mustafaja, sallallahu aleyhi wa sallam, nuk banët kiamet, përderi se nuk vinë këta, dhe pastaj ka thënë Muhammed Mustafaja, dhe një shejtër shejtër tjera është, nuk banët kiamet përderi se muslimanën, besimtarët, nuk ja kthejnë shpinën Kur'anit. Me një fjallë, Kur'anin e zbukurojnë, ka pak të Kur'anit këtë ljune, këtë mira, plus janojnë edhe i njojnë me të ndenjë e zbukurojnë. Thëtë Muhammed Mustafaja nuk bëhat kiamet për desa në mesin e muslimanve, Kur'anin nuk zbukurojnë, zbukurojnë, zbukurojnë një ranë, mirë pa, me Kur'an nuk punojnë, Kur'anin e zbukurojnë për mirë pa, me atës punojnë, Kur'anin e zbukurojnë mirë pa, me atës vetrojnë, me Kur'an në kujasin, me gjithë shka të petëm me Kur'an një, me gjithë shka e të petëm me Kur'an një, i zbukurojnë Kur'anët, i zbukurojnë gjaminët, me loj, me loj zbukurime, që kërë pjeshtë në gjaminë, njani dha, o që me hi me menë dhe me dalë pa menë. Nuk kam pa me hi në gjaminë me menë dhe me dalë pa menë. Unë kam pa me dalë pa menë dhe me hi pa menë, me dalë me menë për gjaminë. Ama vetëm të muslimanët ndodhë me hi me menë me dalë pa menë. Pse sa të mire këshin marë gjopërën? Tha menë me menë dhe të falë dhe e këshirë sa lalë asha këmbët i këshin vizatë të uqinë. Pa qarë? Pa qarë ti ke ronë gjaminë o mu? Koa ka arë? Koa e fundit ka arë? Pa robi, pa për fundit të njajës, me hi me men me dajt për men. Pse? Ka dhëtë Muhammed Muzafaj, zbukurohen Kur'anët, dhe zbukurohen gjamiët. Dhe kanë në ushti muslimanët kush përban gjamiët në të nabë. Njani minarë dhe banë 70 metre, qëtri. Edhe na 70 ditë. Njën i bërë di minare, ka të mundi që të përbalë, edhe në atip që në atëtallë jemi jam. Ajme di kube që ka të di kube, nuk ka i në atip me gjamio. Gjamia parohet për i badet, gjamia parohet për namaz, gjamia parohet për në të bur njësit, për në mbledhë muslimatët. Jo me kube për qash kube. Ka të mundi kam folje në Ramazan dhe rrët për e vetë. Ka të mundi pra që në shpirë për gjamio. Ku ka ardhe kje, për i zratë sotë, vështë të muslimanë, vështë të nalë që, bile të katërojë të tonë, 300 shpi gjaminë, ka tundi, 3 gjaminë, ma Allah nalë, e ka bon gjaminë e ata që, ato kanë dhe nalë një apërë. Pasë është kjo abu, nuk ka klub i biljate, asë klub me një pimbon, është gjaminë me u të bu, ma Allah nalë një gjaminë, ajo e mesme adhe nalë një, ato poshte, aje poshte, aje poshte, ma në thunë që anke në matë, edhe nase, po shkoj ma gjemë për atë qizmi shtremë. Hadër muslimanëve që ka hadër, Allah në zërjarë, 300 shpit për gjami, zërëtina rëmë, plus bukurorë për gjami, shko në masë që atësie sa kësham dhe sa parë sa janë, asë në asë të izbë, shko në masë sa parë, tre gjamije, të tre të shkrasat. Allah i në ujarë, Allah në uzot jarë, Zotin që Allah jarë, në i mund zot pjetu pa që marë, dhe me vdek pa që marë jarë, në i mund zotin madhi zot që të në izbute zemër tona jarë, të në jape të shurin me zreti jarë, të në i mund zot që ne të jemi samanat timve, shenjave që i ka përmim Muhammed Muzafa, alihi salatu zafi, se Kur'ani s'ka nevoj të zbukurohet, po Kur'ani ka nevoj me këtë punohet, me këtë jetojsh, me këtë bish me përnë dhe me këtë shkjojsh me i qumbi. Këtë e ka Kur'ani, ama jo me e zbukuru, si kur që shka thonë Muhammed Muzafa, nuk bërë kjanet për deza muslimanet, nuk i zbërën kërëj mas, Kur'anet dhe asë gjamië të në ditë sa, po atë gjamië është për ibadet, dhe Kur'ani është për me nëzu, me punu me atë, jo dhe me fri me atë, me fri këmë ditë se sa, me bërë i marë për Kur'anet, unë e bërë i rukje, su marë Allah, në arginaqët, këjt biletin e smu, rukje 100 euro në një seansë, thuti që i të shku të spitali më i mirë më në bërë, ka
niçin yarın sıçının yavrum? Niçin yarın se toga dhe njarë të shmajt? Kuta shim se ti jep, aj për sıçının yavrum ka me të virën da nishë për namazin qëllas. Ti sot kishe jep jep jep. Edhe sot kishe, sot këtë ajin, sot kishe kulla i ka me pasi tjenja. Sot kishe të i para i ka me pasi rajan me friti. Subhanallah. Po edhe në të frish me kuran, rukje në bacha, djetë që ashtë në ljume. Po jep e pare me gjek, me letri, me gjek halëgjik, me gjek ato të cilët kanë sot, me gjek ato të cilët kanë smumje. Mësi kesh përtoj një ato të cilët kanë smumje dhe sot. Po punoni me kuran si dohet. Nësi këta ka vonë sotja atë mirë që i shoran njëzë me kuran. Ju ndimon njëzëve, ndimojë për Allah, për Allah. Po të inteligjeni që a i cili, dhe me vjot do gjadar kam një dinar, të një mi dinar, subhanallah, me një të rime, pas një minuta, të prit rejnë i matë të ditë me imë. Allah i shala, ja rabbi, ja rabbi, ja rabbi, ja rabbi, shkita, të vetë cilët manipulojnë me Kur'an. Dhe vazhdojnë ka më qëtë, më zalanojnë se Kur'an, të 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 të